Mirëdita të dashur lexues. Jam një grua e martuar, po më mirë mos qofsha. Dënimin më të madh do e marr nga Zoti ai person. E di shumë mirë këtë gjë dhe më dham zemra çdo det kur e mendoj. Por dua ta ndoj me ju sa do pak ta largoj nga zemra, pasi nuk mund të shprehem me askën tjetër. Ju se po ju tregoj ju për më kam mbetur peng në zemër. Kur isha vajzë tek prindrit isha e rregullt. Nuk kam pasur marrëdhënie me asnjëri. I pari burr që më dhanë të familjes ishte ky që sot e kam. U martua me shkusin atë kohë, flas para 20 viteve. 3 ditë nejtëm në Shqipëri dhe e kam në diaspor. Mbas një viti më lindi goca, pastaj më dhuroi Zoti edhe një djalë. Çdo gjë mirë falenderoj Allahun. Historia nisi këto kur fëmijët i kisha gocën 3 vjeç dhe qunin 2 vjeç. Me qasaj kohë, banesat ishin shtrejt, ishim shoq mori një shtëpi me vëllahun e vet dhe djem të gjagjajit, për të jetuar me ne dhe të paguanim bashk të gjithë qiran. Këtu ishin të gjithë të pamartuar, dikush punante dhe dikush jo, unë isha në shtëpe, por risa fëmijat. Përga ditë shatë darkën e i laja ish për laja, rëgulloja shtretrit ju bëja gati çdo gjë atyre. Quni gjagjoj të ti ishte i moshës time, më shikante me një sy ndryshe, derisa një dit ndodhi aje qonë se kësha menduar kor. Vdekin e ka menduar e a gjë kor jo. U këthyë më heret në shtëpe e din të senat ko nuk ishte askosh, fëmijet ishin të vegjel dhe nuk denin asgjë. Ndodhi e papritura, më kapi me zërë pa dëshirën time dhe ma bërjat punën pa ndalur. Më thoshte, nuk mundë më kur të shonë në shtëpe zemra po më plazë. Si për fundim, gjithë shka u bësë si dënë të ajë, pasi unë isha femër dhe nuk isha fuqi që ta largaja. Pastaj, me dëshire pa dëshirë, kjo gjë ka zgjatur 2-3 vjetë. Kur nuk kam mundur t'i tregoja askujt, sepse e kisha frikën, sepse më kishte kërcënuar që nëse do i tregoja dikujt, do të kishin pësuar fëmijët e me. Gjatë kësoj kohë, unë ngella shtatë zënë. Dhe se dija me cilin e mbeta. I më shoqë thonte, ne kemi bërë kujdes si ka mundësi, se di thaja. Kështu thonte edhe kjo tjetre, si për fundim këma mbushi mendjen ta hekja të fëmi, por unë nuk e doja që ndoshta ishte me të fëmija për kur të lindin do të me dalin probleme. Pastaj vendosa edhe vetë. Për tani e di se kam dhënë përgjigjen para Zotit. Vendin direk e me zjarit e kam ditën e vdekjes. Kaluan 8 vite dhe ne nuk kemi takuar më. Ai ku në Shqipëri dhe është martuar, ka fëmijë dhe çdo gjë është në rregull. Por kur takohemi ndonjëherë në Shqipëri, kur i jap dorën, gjithmonë ma shtrëngon fort dhe më qesh me një shiqim që s'mund ta shoh me sy. Më thon nga një herë, tregom kur je vetëm. Kur nuk jam ofruar më dhe nuk kam dhën shansin t'i them eja si jam vetëm. Pasi që unë e kam bërat pun vetëm prej zorit. Zdua më të vazhdoj historia jonë. Disha t'ju them se mbasi e largova atë fëmi, isha vetëm 5 javë, sa e kuptova që kisha mbetur me barë. Pastaj mbas 3 viteve, unë e doja pa tjetër që të bëja një fëmi se më dhimste zemra. Për kësaj radhe me burrin tem. Më ka fali madhi zët një gocë, tani kam 3 fëmi, 2 goca e një qonë. Një këshill për të gjitha ato që jetojnë në gurbet, mos merrni dhe mos lejoni asnjëri në familje tuaja, sepse Zoti i Madh ka krijuar që secili të jetojë me grua dhe fëmijë dhe ju me fare fest e me plot të tjerë. Sepse në fund do të përfundoni si Kur'an. Ju përshëndes të gjithëve dhe pres nga jo disa këshilla se si të veproj në këtë rast. A ti tregoj burrit apo mos ti tregoj? Nëse mendoni se duhet t'i tregoj burrit dhe të heqë këtë barë nga zemra ime, bëj një video në like.